Qindrara raste të reja me koronavirus po konfirmohen çdo ditë në vendin tonë. Numri i lartë i infektimeve ka bërë që të përkeqësohet situata epidemiologjike në komuna. Prishtina prin me numrin më të madh të infektuarve, gjithsej 13.923 raste të konfirmuara, pasuar nga Gjilani me 2.476, Ferizaj 1.824, Fush Kosova 1.722, Prizreni 1.618 e kështu me radhë. Të infektuarit të shumt kanë sfiduar kapacitetet shëndetësore në komunën e Prishtinës. Na është dashur që të rrisim kapacitetet për te mundësive tona, në njërë që t'ju ofrojmë shërbime shëndetësore, kryesisht terapi parenterale, qytetarëve të komunës e Prishtinës, kemi marë staf shtesë, dhe tani informatët e fundit dje dhe sot, qytetarët nuk presin më shumë se 10-15 minuta eventualisht ndonjë herë, sepse është rritur kapaciteti i shtretërve në atë qendrë dhe dhomave. Situatë më e mirë nuk është asë në komunën e Pejës. Për momentin janë 111 pacientë ku trajtuar në spitalin e përgjithshëm në Pejë, që janë me COVID-19. Nga këta 65 janë në oksigenoterapi, 17 raste i konsiderojmë si raste që kanë një situatë më të rëndë. Edhe në spitalin e Ferizajt ka një numër jo të vogël të pacientëve me koronavirus. Momentalisht në spitalin regional të Ferizajt janë të hospitalizuar 52 pacientë, prej tyre 6 pacientë në gjendje më të rënduar shëndetësore. Një prej pacientëve është në ventilim mekanik moduli CPAP. Gjendja e pacientëve tjerë është kryesisht stabile, janë shumica prej tyre në oksigjenoterapi, po me parametra vital në nërmë. Për testimet në mas, Komuna e Prishtinës së shpejti do të filloj me testet antigen për diagnostikimin e COVID-19. Shpresojmë që fundi javës së ardhshme do të na gjej me teste. Janë shumë të rëndësishme testet antigjenike për testimet në mos, sidomos në sektorë të ndryshëm, për shembull në arsim, në shëndetësi, në stafin e institucioneve, qytetarëve, ata që janë me simptoma. Të marë parasysh se testimet të cilat bëhen në nivelin qendror, që është fati mirë që janë rrit numri i tyre, mirë po, vonesat që bëhen 2-3 ditë, domethënë aja nuk do të ndodhë, sepse qytetarët e komunës Prishtinës do ta kenë mundësinë që aty për aty ta marrin rezultatin. Domethënë bëhet strisho dhe brenda gjysmore. Ditë më parë, Ministria e Shëndetësisë ka lejuar testet diagnostike rapide të antigjenit SARS-CoV-2 në kujdesin parsor shëndetësor.